Bledi Strakosha ishte i ftuar në emisionin Wake Up për të folur më shumë rreth ngjarjeve më pikante të ndodhura së fundmi në Big Brother VIP 3. Strakosha u shpreh se Elnisa Golli do të jetë ajo që do të lërë përfundimisht shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Deli Elnisa, mos e diskuto fare, unë po e shoh nga pikpamja televizive. Besoj se fitues do të jetë meritoni sepse këtë vit nuk ka figura maskullore të forta që të bëjnë për vete. Përfshirë këtu edhe meritonin, kjo është një Big Brother shumë femëror dhe më pëlqen. Mund t'i edhe e qëllimshme nga produksioni që t'jetë fituese një grua, tha Strakosha. Për mua meritoni është shumë rënd, nuk po bën një lojë të bukur. Mbrëm kur gishte në tavolin eglë, nuk mund t'a ignorosh ke përballë një grua. Ishte një mungesë edukate në nivel përshirosës, shtoi ai. Ndërsa lidhur me Elnisën, Strakosha u shpreh. Humsja më e madhe ndonjëherë Big Brother në Shqipëri është Elnisa, po tregon një negativitet që mua më kalon pa fjalë. Por jo vetëm kaq, pasi gazetari hodhi edhe një bombë që çuditi studion e Wake Up-it. Ajo skena në Vask me Meritonin dhe Eglën ku ajo e shkumoi mirë dhe mirë ja bëri ishte një moment erotik. Unë e shoh Meritonin me një dëshirë seksuale ndaj Eglës. Kjo edhe për faktin se meshkujt tërhiqen kur femrat u ngrën nervat, jo kur i përkëdhelin. Më pëlqen dalja e Elnisës dhe çifti i ri Egla Meriton. Kështu do të ndodh, të them unë, u shpreh gazetari.